Hello, Dimelo. Vezi, pac, ta și mare die, ță, e na live TV pexe. Vezi, pac, Diam. Hine tu, Diam, haide. زي امرأة Trilion am ban mat. Bro, reactiv edhe e mërmudin. Hiç më stanejnë. Me ne e dieti keni që atë. Edhe heni. Se komo si që hina klasëve të ne vapeksin. A kënë një kredje ma. Oh, wow.
U bloku kom dokot. Šta vam da odmor? Osmajl. Kod kam obas. Oh. Çüş bathu İsmail? Psal siyet olmaz hala. Hen masi takrın ad bay. Ato kështu rrimë pra. Koko koko koko. Sa njëri. Mu bloku, mu bloku. Koko në në jam. Mu bloku, adja, mu bloku, ej. Që me komu jutjaj? Sa FPS drop. GG. GG. Mirë është. GG. GG. Mirë që të të setinë që se katastrofi ka më ndokët. Ultra, okej. Mirë vi kam, ama shumë kam FPS drop. Ka mos si që e nisim Facebook Live me ba. Së të një të thme shvejtë. Qërë rumë, të djemë. Pro, për momentin...
Nuk kam ruma. Du të më këshyre të një. Team match, let's go. The blue team has scored for the first time. Bëhë diko të prit. Masi s'kam scope. Killing spree for the blue team. Nice shot. Killing spree for the red team. Put to the breath. Cover me. Target down. Reloading. Që bëtë qërë gomi të A djavë drejë dhe pak të do in the lead. Here comes the door. No mercy! Ah, no, I'm not going to die. I'm not going to die. Reach out. Shuri e masona bro qele. Qëto ka? Kill!
of the match is over, and the blue team is in the lead. No mercy! Në cërë më sem ka du me dollë. Okej, Vapex. Hello, hello. Killing spree for the red team. Be careful. You're losing the game. The red team is about to win. Shkoveran. Jo vallai. No. Puta hopin sta. Red team victory. Gjë. Cërum apo sa speci. Po po, çe. Çile të dash. Ku është ato shobra? Ej, së më do këtu në... Është pak të këshyre, a kam rumë ala, jo. Më do këtë s'kam. Një s'pas të. A për cëndi kush rumin? Nihemi, Vapex. Qa... Ti më pëllë, që shkam. Ej, kush për që rumin, jema? Se s'kam onë për momentin. Ska në mërë. Veç pak. A, të që rumi dukush a ju, hej. Të më duke të... Mëj me blinja së në shop. E jula së më vëshë a mërë. Në gjërë më përnë më të arun hoxha. Okej, okej, hajt. Masi po thute valoj se... Se kësh po atë film. Okej, më dështë. A qële dikush i rumë sahna, këta qërë e di, a qëtu, hajtë. O, gjësi. Ej, a të qële dikush a jo? Vesh pak, vesh pak, se kam një rumën qëtu. Ndo këtë, mu shë me gjithë. Po, një fakt 2 pas na, mirë është. Okej. Leje se unë e qeli. A, të qela? Okej, nëse e qeli, pra, mu s'pja gjithë mjatë. Okej. Të jaran, ikë për këtu ujtë. Se në gjenë sënë të verët. Të verë. Ja se në leone të ashtë kësëk, fesh më stanin. Pa hajtë ku me gjithë këshëri. Hajtë. E që ke përshka është se? Workshop. Futë.
Hai. Dhepan. Kuşa mı ki? Haydi. Nasıl yer olmadı ya? Evet, hala onda başka şey. Haydi ya, tavlant. Pro planova, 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 kada ole. Yeni yemem. Ja dhe më sukot me një salant. Dhe sa ta mone. Ku e lash më një telefon. E kush finish Allah ila kek. Ja ty nuk muna me nal. Po. Hajde din tim pas. So kilsa për mat. 10. Jo të lanë, edhe 1 minutë pret edhe nese, bro. Ajde, pas ka hidhe në spektet, pas ka lidhe. Opa, më jesh se pikë asko. Nëse ta lënd, unë shpenj nis kur dush. Nëse të lëndë, nëse. Hajde këtë bootcamp fot një. Nga dhe stream snipe. Kanë mu knaq. As 4 sekunda s'ka delay. Se të minu që po një klasik.
Very comfortable. Who is the driver? Who is the guy? Okay, but I'm doing a detox. Oh. Taşım çabın dolusu da. Al dolusu. Yok. Psikopat. Haydi Cortez. Şuna tüpünü atmam iyi ya da Smoon Ford'la basayım snipe. Kuyan tiyerd. Haydi host. GG. Alles baba kann noch kurz lesen mal oder? Was ist das so da da Hammer hier? Tuse. Porgas po. Çıkın. Paratas. Şu da bonsa. Endrite FK'ya. Judas, kako je hrvijeć? Hej, bote, ne hrvijeć. Ajde, blin. Kan rrit me nuk një onin. Që më sa po, o, për mas, për mas. Acho que eu vou perder acho. Mas é onde é? Shotgun Al Capone.
Vedem ce mă va. Îl luăm câte probleme cu lag. Oh, scos heal, mone. Am ridicat mi cult atât așa. Vezi ce te știu. Some snipe. Are there not there? Can't look toxic. Don't read your name now. There's only hazard. Another unit. Hide the push and red push. Triple motor shotgun at Kokan Met. GG. Tosh and Riti, Kate can be called. Ai de dat ghila, bane! Cu ce a fost ghila, mă simt, riti cu cotor. Nu mă să vende geaua ce vă scapăs. Și n-aș la mă, bă. Chiar în tietăr. Sensei... Odri Leone, po, unde am? Unde am ce ai? Ali Benzel, mă cealaltă vă, haide pe vor. Haide și ca ea. Vă că alea se ce necoș în ăsă eu tot mi-a bădă și își e cel unde tietrăn? FP ca me cel ce-o că ta tram fact. Po, să ne trupă pic, o deam, haide! Pă, pă, unde cele?
Ja, FPP, FPP. Shumë pa pretne. Ato dy veta tu të mpush më bo. Ja. Bo si peka e gale me këtë glok. Ja, të në më të rano. Edhe një minutë edhe dalë. Nuk i pras ma shumë. Okej. Edhe 25 sekunda. Edhe të ujë. Ja, mo nuk i pras, jo pe valla oj. Ja, ma tja kësha kërë këtë level. Hajde man fund e nërki, hajde, që e tjetët është këtë ju ka sill. Valla be ndret botje. U të me gjithë ku ata, që? Shaj të... FPP për qëri. Qashtë. Edhe s'po një kamp me bo. Hajde, hene. A për qëne djetë, a më shkru. Kotër, pës kotër, nën shtotë, një gjoshtë. Hene. Kuj, o talantë. Së më pëzjoj. Mere, djetë edhe heni, hajde. Dhe për 2 minuta, më shumë të 3, edhe njësi rumin të në. U po se rëva mi thonë, apo që një pulla më spritofqi? O blion falemderit. Ales baba. Relaxi. Sara, Albi.
Cada hora apanhamos cacanas com o coco, coco, coco. Invite, invite, invite. Cuida, Olhante. O Olhante, segura com o teu, bro. A menis de ma. A que nem igreit. Oh, toxic, falei meu bro. Orgese. E pode dar uma tua rata depois, não quer dizer cusca. Orgese, falei meu. Ela tuze, falei meu bro, chão. Edhe jo qirt. Start, start, start. Tje me nisa. Hajtë, në tranot me të starta. Unë tranot. O të halen, po s'kejn loja bur. Po, ajha. Halen vitë më herë bro me hi. Thasht 2 minuta po banën 4. Në të alan që më bërë bro, asë loj nuk e qëtë ka që jetë. A që tjetër në më stanin. E dhe butë kam këtë kësene. Shënë është të alë në tjetërë në zënërë. E pëse kësë e në këtë, kësë e në bootcamp, këtë. Ja, në një pashku më bajnanë. Nuk e le. A shumë të thashkë. Okay. Ja, këtë botë kam bëllat më dogët. Qushëm të po ona. Sulluha me shku. Na, freska ka pas na roket. Vop, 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 shau të ndodhë më lej. Alles baba. E ka nuk një. E ka nuk dhe in fact. E ka nuk ton të ash. Hajde alles baba, hajde. GG. Shkun që ta dhe. E me tre vërë shka ki. Kostën e një po. Alfa. Hajde Alfa. E nuk e... Tajsonin. Hajde për finish, finish, hajde, hajde, finish, finish. E shkaj vërë. GG.
Mos çel FP. Po ku mos me çel aborte, apo ti pipi shka bajshin. 10 minuta me ne ven kanajt. Ku mos me çel tani, FP. A, s'ke pluma. Babo, s'ke pluma, mo, babo. Shkoj në du të pak. Se komu si që një dhone dhe loja, mo, së besaj. Dhe dhe nështë të loj me juve klasik. Qeli një lokal tim, edhe më një mi tre veta. Warmer. A ka po ajo? Isha ola se nga bojnë team up sot atë. Hajde. Po u valoj team up ato po. Okej. Okej. Dhe të kila modi, dhejt. Feti, 1, 2, 3. Bravo, Feti! A, baba, shko për lesh. Qu, ik, ik, ik! Nuk e vëlloj, dhe të sunil. Hajde Feti, hajde, hajde, hajde. Qo në ka barë më kërë? Hajde Feti, hajde Feti. Djema, djema, që si pak. Na, ta se shkove për lesh. Shama që kërë. Let's play pëti pëti. Alend, nuk ti qëtë nëse shumë shpesh. A beden, shumë shpesh spam me bo. Nuk të qëtë. Këmbatën të dhe që bërështë team up, që moni. Përështë një bossa team up. Dima qëtësi, qëtësi. Ah, Feti, shkoj papa. Djema, mos u shoni thash mo. Mos u shoni mo, ej. Mos u thamë pat. Po be po, karu ma ka.
Edhe një qiri masaj edhe hina klasik. I me qatin loj. Hajder blen. Shnokër blini. Sova x ja... Jasen. Kusha më kërë. Dje ma veç, Allah i li më sushane ma. Shko me më shko. Ma qa për në lëcu të të këshyrëm? GG. Dhe tash po dy. 10 kila. Në shashirën tjetër. Ale poç toksik, poş poş. Ben de boş mu dogat, bak hatır tut. Baba, ik bol set laş. Yo, për mbas për ta futi. Hard display. Pa nërë shumë t'i hava. E që i e tre kua? Of. Që kur këni dje ma? Kjo për pikta ka ka garant. Jo bro, s'ko vësë ja. Se s'po kryu në tani, ketë po ljubim vësë. Okej, blim t'ash për këshyre. A ka ndolë që ta? Po. Hëllë dhe kubë, gjem bravo.
A bëri me të shkambone. Harova këtë me hinkë në tupë. Që bëllim? Që bëllim se bëri me kofojët. Edhe një për qëllit TPP. Sa s'po kryuni. Hajde, hene. Kotër, pës, nën, një, gjosh, cërë, tëra. Henë gjema. Ua, ka dalë e dijat. Hërges, mërë e dijat që to. A dijat mërë, sem të bojmë vajtë që kanë. Jo, TPP është gjemë, jo FPP. Për i fort je. Më varët për shka. E dhe gjemë marrëm i fundet. Kam hi një mërkan shqiptar që gëa. Kur shamë më këfëll. Abu, i bëse për të qira bënë e nënës. A përra të ikë. E shqiptarë të. Edhe këtë gëtorë këtë hajtëse. Invite, invite, ko talent, um trane ove. O si, o talent, hiç kërkon si. Gjej barën bëj fundit është. Edhe hi klasik me juve. O toksik, e qeli lokal team, edhe kush mërët me hi i parë hen aty. Edhe një minut. Uah, mas shani bre, mas shani. Ashtë të jetës më në dhe men. I bërën e gati edhe zene. I ke vendin. Team 25. Kushon Team 25? Team 25. Dje ma. Për të libe ma në altë sa vendin e kene. Ahmat, kusha më kjo arab? Nuk jam të rëmë në arab, ja, ik.
Så här lite då för tjän. Hör gas. E di ju në zemër ku me fut stat pret. Hajde ma shpet hene. Ke karobin. Jubele ja. Hik e se. Tebe qe se pe hiki. Shku shka është. Edo që kjo e rabin më konë. Hajde se pe hiki edhe këta. Hajde ta shpenisi. A hit ma shpet je ma. Shku tjetëri. Kumbat më qaj? Mu shdok. Start. Duhet më konë në rap. Po be dhaj ka rap, hajtë se mirësht. Se a qako lidhje. Në më shqipë të avrë, po kemë flamur tjetër. Po dhe që jam dhe në... Se s'ko lidhe flamurë. Hajde dhe ma, këtë cene bot kampë. Of. Të magazinat që ka më konë. Hajde. Që bësë pas ka shumë. Menë kë ka konë. Hajde psikopati. M16. Hajde. Shkojtoj sone. Qe po lesba. One HP hero. GG. Ta shme ne finin që kërsa të këto. Ku ke shku umar te? Fa të më shkani më e shokve, ej. Hola, me shfar telefoni. Edhe është bini, shkaj. Po jam dhe tjerë që s'jam t'i po, që
A, Samsunga! S'fat këtë telefon, ti djallë. Samsungi nuk ka telefon. iPhone, baba, iPhone. O, leja ka fojt, adjem. Edhe ka pas shumë veta që këni kësi këtë bootcamp. A, ishte dhe në që ban lag. Masione, e, masione, masione, nuk i nevoj. Ajo në qartë ketë. Mërë për shonë zëdhër. Njëm që një që bëzë gjykë së rrë për në ndëmë. Po në nukë e fest. Je bëzë se ka nukë. Pas në rajsh. Hajde dje mam. Rektor pota Brusela. E qa më të bo, bro? Mina, mina, pa të bësoj, mina, shta e të. Për të më të bukë se diqe. Jo bë se s'diqe. Hello, Albi, hello, bro. Më sërra një më së kësojnë anë, e qëllë një... Një kësë shkojnë kë... Një... Më shka më më kamër kjo, a? Hajtë se mirë atjima, hajtë mirë është. Ja rrëva shakaja, koja në mënër. Ha! Local team! Brava bejoni! E qëllë një dhe mëni me një tre vetë atani me mua. A morri një gotu shpejt? Local team, oj fshim. Mërges! Po ti shpull lagu jo s'ty, parre rahat. Oj fshim. As karuma. Jo bro! Rip mode. Idje ma, e bojna kështo. Cilët hi pari, do kaltim kur ta qeli, e marrë modin. A më veq i pari. I parë cilë është. I bësi se me jekër. Shatëm do të da. Lug, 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 babo, lug. Se goti. Kodhën e killëvin vëllohi. Hajde mëtë në vedin, hajde, hajde mëtë në. A, va, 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 sola, vësë sola. Hajde ta shumë cëllë. Jeta që ka me zgarë një 10 minuta mas pak të gjitha. Ajde zëna ka ka. E mirë. E këmë po që s'ka librit. U shka përba.
Qysh dridhe në fund. A, ka sa më vota mërë. Ah, me pas një bumë, se ta është bëjësi. E kallë. Ja, mësë tëtë, mësë tëtë. Mësë tëtë zë flash e ki. Më gjuja të bumë, më shkaj të bumë. Qëja të bumë, më? E kallë të tash. E dim, vesh me dit. E qeri valaj. A ti gjallë shkove. Uop! Uos! Oso në ka shti valaj. Që bërë që shka pështu. Uop, mësëllem i vodhë t'kila. Mësëllem i vodhë t'kila se... E murë modin valaj. Liv, arbota. Jesi ka unë t'kila kë. Edhe një e mërë modin. Hadi besi. Ajde në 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 qifësha koo, koo. O, pluma s'ke bala, bas. Kështë, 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 kështë. Halal dhe t'ko besi. Halal t'koft, GG. S'ka mod. Vindi, next time, bro. Bravo. A një gotë të tash. Yes. Jema, hajde tre vetë, a? Bërë në gotë. U më shoj, ej. Më shoj. Për njësën e mërmudin. A një gotë, jem. Cili hi partë tash këtu e mërmudin. Koku në në e. Më shoj, bërë djallë. Për një ofen, bro. A një gotë, t'jem. I porit që he e mërmudin. A, Klaudi kam hi i porit. Se asë kë ka të netke. A mo, a i dijat, i këshu një këto. Nuk ishtu i heqëna. Hajde. Ose përce pishkruj. Hajde, hini tre veta. Hajde ta shumë i parku shë tash. Hini. Kërtesi, për pak së në ka zonë taj sënën. A, taj sënë për pak shëve. Hini kërtesi për atë e. GG, bro. Marë Cortez dhe mundi. Cortez e marë tash mundin. Qëli jeti? E ku morë, aurun janë. Kuku, ha! A pëshin e beti ma? Edha e vendis mujti me marë. Edhe taj suni po më dhimet. Edhe taj suni po qamri po. Shnash. Në drejta një rjetartë. Vej, po vend. Më së shoj, o. Më lëper. O, së në njësh. Dijema, ku pëtën e me lojtë? Sën hëk. Sën hëk. A një përpush ju a? Hajde, për e kurtë. Po. Hajde. E më sëni, më sëni, më sëni.
Shaba mal? Me hi apër në lokal tima në Ashtina në Alen. Ty isha në Ashtina. Isha këndu mër... Kur ka dollë që ke event? O, dollë para një 2-3 ure. Shumë... Të lidhish. Si jungle. Fuck, jesë më jashtë. Ky vjen si jungle që e ka për dhejnë. Pasë ke pasë e për e të shkrujga. A dhe me hyp. Me hyp që të samë, s'ka në të balonat. Ja, dhe një muzika. Ljepa, ljep. Ljep. Ti tim po i të një. Ndo më letë nato se dollë për tëtë. Toksike. Mu më ka dollë për nga dy ure se i toksike. Ama ti me Samsung, a je? No. O, Petre. Luka kena. Ko kusë njëri ka si. Që më shkava unë? Unë jekë stëndet këtë grave. Në di më shkava për leshtë. Rujë të rrujo! Knock on call, knock on call! Sans këm ditë, sans këm ditë. Jo, shkum pikë të djemë, shkum pikë. Hajde dhe njështë të përrujnë. Shumë shku në botkan që lujë. Jeve botkan petë. No. Po bojnë shumë. Nështë asë një për pikë. Okej. Ja, lusim. Jo, jo. Ja më përfotje. Alla bro, për pik me mua. Ma pak problem. Thank you. A po kësën e vetë ju, a? Po bo lag në këtë kote. Okej. E që menë hajde? Ska shumë të mashë. Ma shumë se dy ekipe s'ka. Jo. Ish një okej në main. O, veç me një armë të harit mu shemë e rave. Qepet s'ka.
Mësë go te. Por. Mësë go se s'to është. Bravo. Wait. Yo, bre. Oh, mo, këtë njështë beta. Pse bëjom? Sporë në bashkë. Qo të të popi? Enemies ahead. Knock push. Not a push. Enemies ahead. Well, do you have mana? A key bomb? No. You come on, Sam. Sam, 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 or mapa lidhe. To se që përdo. Nësë këtë më shamë gjithë. Në e forë. Nothing, yo. Enemies ahead. What's up, God? What's up, God? What's up, Bala Boost? Heidi. Push action, yo. I'm not okay. Po të vënë nuk ja? Lëvajtja Cortez. Stia së shumë ka hapë qaj. Mira, mira. Po të orë të na? I jëmë dhe këtë. Pëllë të orë dhe është. O, dhe di më selefën është më bo, ej. Përmas! Qështë më i të beshe? Qa është leta? GG. I mirë këka. Kështë të zënë të rëtë shumë. Hello, hello. Hajtë edhe njërë lujmë, pra. Edhe me në që vajnë tani e kuj tjetër. Më sojnë armanë, pra. Edhe mu së ka të madhje shtesi. E me i se 400 më rënë qia, në më.
Masë sojnë e ndret. Masë sojnë e ndretimin. Më shumë lag. Një duo në atë. O, më do këtë. Se kom qitë glacierin, hetë se kam. Jem, e më furë këtë onë, së hajde. Hajde një onë. Unë për jam, o s'ka pjumë ba. Op, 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 op. Mua me qaj bos? Watch out. Këtu më call. Musë gotë. Heal s'kam heq. As vest as. Se kodi shka që kërë. Ves të e të kam bro. Ska me shka gjasht. Mor ne ves me kap musha. Ek një përmaz jam, hajde. Wait. Po së pas ka. Më gjithë të një vest. Jëmë të një. Marked a location. E poshë. Tjetre, rrujt e sen. Op, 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 op. Unë e shpijem. Masë gëtë një gjemë. Watch out. Okay. Rujan lejo dhe. Në rujqë ta. Rujqë të e kene. Enemies ahead. Enemies ahead. Fart, kapre të po që kjo, hej. Olloj, kodi shka që kjo mot. Më ndurë e këmë zonë. Lika. Shqiptar. Shqiptar këtë këmë vëllëve. E shëllë të në të mosim snipe. Bale frenqë, bale frenqë të. Bum ka qëllë. Më dhe një është. Hajde Ina, Sina, hajde djema. Hesne. Hajde. Wait. Hec, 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 hec. Excellent work. Ushker më këta F8. Rabe djem.
A do kotër zgjosh. A gjujta çdo. Çto dosh? Enemies ahead. E kanal chatin, as po shohin. Jo chatin se kom nal valla. Kom dit. Edhe ton kodja sheks. Wait. Edhe cëm ka përdoqë tani. Ishtë të nërë pak dritën se... Do mirë dhe. E ku morë. Qështë vinishën mund të... Purë. Dhe shkojnë e kapradojse. Ka të qimë plume, kam të në vorët. Fërë mësini po, jo da bro. Da sa nuk shijet që tash. Lag, në që pola? Në botë kam dukot. Po lag duta. Njerëz. Unë se njerëz ka dikon, hej. Më në busu ta. Nësë këndë përëdojës është. Flare këndë përëdojës, flare, flare, flare. Hajdi. Wait. Watch out. Kajta së të shuj. O, që a kjetë këtë firë më ka më këpa. O, për të së të kalë qëftë ju e. O, së arat në e shvijë. A më tjerë të ardhën të dash. GG. GG dhe ma. Ti ma, a pëlqen e vend tash? E bo me nëzoha petë, a në lenë? Ja, ja, ja mo se nëzirinë. Le tjerë të t'hinë. Alloj papra u, papra u me hija petë, dhe që mësë me mos kërkosh mërë t'in se leo. Ja më muda, s'ka, muda konë për qëta. I pari. E, mirë, bro. Për qëta, konë. Ajë që përdojnë, bro. U kërë i përnimin, bro. Ajë, qau. Ajë, qau, qau. Oj, Tyson! Dugo s'ka kak nej. Ja. Hëtje ma tash. Hëtje jatë. Tre, të, të, të. Hajde, hini.
Amo, unë prit një vesh një, vesh 2 minuta, vesh ta pini cigare shpejt. A peti po ole, ja? Shkaj të bobe, del, që vanin? Del! Hej, kukunan. Hene bedje ma një shpejt, e prit në 2 minuta. Hello? Analemo studenza. Nervajam. Detash shumë kate të shpia, men. A një gotë t'je ma? Po po. Hajde.
Jema ka mosi që është loja fundit që kjo. Hajde lot na. Për çka më lot? Ni e dona çka fol. Watch out. Mark the location. E kukur na, hajde lot. Edhe ka mosi që e nali lojven. I lujtëm ata, hëtë edhe me neve me lujtë. A, në bezemër, u kry, hajtë, u kry, hajtë, mas jetha o ti kam me lujtë. Hajtë. Mark the location. Wait. Amo, nëse fitoj në vesh një këna me lujt, dhije. Nëse në mjusin këna me lujt tri. Në mësë nga që bu të kam, mësë nga që bu të kam. Ja, bu të kam përshkojnë. Nëse në mjusin Bring up voice chat. A i ke fitu sot në lojt out? As kom lujt bele, vish të dëmet në lujt. Po? Sa ki lejke ba? Vada. Të mlaj, pas të mlaj që ka. Da ot bose. A, bose të mlaj. Qa pa të harrova me i gen forin. Se pa zhjem së po kalzani me i Me i kës të fur palidhja. There can I only need a be weapon. One winner. Let's go. Any più maggiel? Huh? Gel, bra, Dani. Yo. Un kambal. I got supplies. Pop. Çel me bojë këtë kakon. Un kakoll. No. O të orë tjertë O, dilin një unë që ta O, në gjatë, në gjatë, knej Në një knej unë i tash Brabe të atë O, që gojë, që mërëna A shkum kejta? Dëhët? Shka po unë e? Gjuma mu më si palidhje A më kam me qëto vëllë kërë në nënën E e thash Daud e thash edhe dy këna me lëvit E më furi ko fojët Këtë fojët Daud Ndrova Shka omër kja Ik mër Form up on me Pek I feel a little dizzy Shka ka ndohë mërë Shka ndohë zane palidhje Va, qysh për qëtë ka Ti të kumë pas qyp një në tërë, Trillon Qysh? A i va pikë së kur akon në gjive e cilë një një rumë me fauna E ti të kumë pas qyp një tërë Kuj për kërra? Aske shesha me bëbash mund kërra më mjë pa? Po, da ushta me ty për thash Shesha të ngron, ty për në kërra A mjë pa? Hajt Qita fër për për Këtë që është atane?
pse hupe mërë, kalme pse hupa. A pse hype. E këtë dje ma zëbri poshtë. Furën gjeta. I need a weapon. A ton kanë forës ta. I got supplies. Marked a location. I'm out. Need ammo. Jam të një të ardhë. Kullam e të në porës e së të. Që unë të marrë. Një që të është. Wait. Hajde djemë. Okay. Mora do mulla. A shka janë këto? Watch out. I'm out. Need ammo. Hale Maradona, hec. Watch out. Okay. Çe dropa zëta? I got supplies. Watch out. Oop. Më mendë që janë oka. Ha, tet, push, push, hat, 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 hat. Unë gjatë kanë jo. Kibat mi murta. A, do të zamën fal. E qysh bëti, më këjmë kërë? Ha? Esh, nëse ka dhe më shkel të jupin kërë më mirë. Asë më vronë për kush. Tani më ke një këtë pak buksa. Mira aqui, ó. Mami, eu vou encontrar. Não é nem mula. Acho que é mal mula, mas não. Entendi. Então, o que é que é a energia? Ah, botou-lhe 4 ex de coxa. Olha, 3 ex. Form up on me. E dropa qëto, edhe 4 x-in e 3-shin. I got supplies. Merë që të ndush. Edhe kodesh e merë, koja në anë. O ka merë pas du ma minë. Mhm. O datë, po të shonë dikosh në qatë këto. Shka mi thonë? Dot. Shoko em, Renel. Shoko. Aron Hoxha po të shon. Dhe po është në bëj këtë ha zonën. E, ta shumë shonë. E, që dhe? E. Mësë shoj, ej! Sa vjetë ekipë vesin? Hadë shkujnë atë të që kjo? Shkonë kjo përma, shkonë kjo. Okay, I need consumables. Ballon. Po. Çë, aro një apet o të shoh. Shoh një herë. Po lebre. Jo, se shoh le. Shoje. Edhe po vesin sovjetiki. Na nëmi kam. Nën vjetë kot au ti. Ha ti bum të ballonit. Mark the location. Çish më hyp se nalt ka kadot. A mua na më kësy? Shka di mërën e, jo mërë që kuam. Marë natë për qatë këto, hajde hypëm. Prët. Wait. Por.
Wait. Aroni po thot. Aroni po thot dusham. Nuk do të gjetë kaka. O Enisa pashara, bosh. Bonë shipni. Enisa. O pret, pret, pret. Pret bra. I got it, bra, just pret. Wop, wop, wop. Oi. Natko. Full squad, full squad, full squad. Ikni. O na kajtë në unën. Bruno. Po di me nol. Bravo. Po nol më di. Mira shkon këtë, mira, mira, mira. Çoa, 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 çoa. Help. Çoa, çoa, çoa. O njoh ka për mas? Kujdes. Në sabat. I need consumables. Hey. Form up on me. Baba kaka. Hadi bey, Diana. Hadi, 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 hadi. Hadi bizim ni son kill. Hadi nese, düşman İsmail. Yo yo, Diana ke. Can ne on edi. Ama super juy işte kto. Super juy? Small da. Small. Oha. Hadi se. Hani son hadi. Okay. Nisa, Nisa, Nisa. Ja, hamo spodiju ne. Haj ti nese. Tutorutom. Tutorutom. Nisil dire. Ja, hamo men. Manas po shkon. Drip. Shmer drip. Ah, hajde shkon në sajte. Mojte posh, mojte posh. Ua, kse një unë. Më shka boni? A, pas ka parashut. Po, thash valloj kësaj utranë u. O, i së zdiju në kontrolu. Keni let grep të të që është? Mark the location. Lëtë në të bëshka. Ha, që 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 që. Klutja ja nena. Klutja ja nena sa ura. E po është kua? U këmë me atë skinë në njëse kaqë që të. Po e? Olo, ko bravo. E kom lëk. Mark the location. Hat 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 hat. Hadi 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 hadi. Hadi. Emi ta shibat. Ruaj Adrian. Shoj, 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 shoj. Anat koti. Ah, va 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 va. Shkum plash. Watch out. Ruaj. E myta. Mos këta është mëshemi a marrë sloj për gjatina. O më, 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 po shrap. Help! Më në përshë të bëndë të me jetë. O, gjasht ti, si kush pa murë, bë. O, diol. O, diem. Qatë s'ko bëgur. Haj, fëjtë e se mirë është. Do për mas, himra në! O, flu njo! Help! O, ma ke morë gjashtisin, do të! Mere, mere! Mere të të në vinë mërë! Dhe për mas a kanë gjujtë! Uma, ma ka hek e lmeta! Parpise. E më kërë është qaj. O, më, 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 më. Qështë mërë? A, do, të shkallat të fort janë. O, fuck.
O t'i dojë. Rëmas. Allah. Rrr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 
Mina shkun që ta. Po qaj pishtë më duket. Bravo. Ta në antë piqë ku matë. Hajde, hajde, hec. Hajde shkun që ta, hajde. Ata për masi këna. A di sholla e bërë në zëtë kilë të. A, ajdo kërik. Ka më mënu me ba. O lag. Shorë dhe vëllë e ki. Dhe vëllë pas. Ka në vërdëna? Mhm. Dhe vëllë pas e kam. A tjetën e kam level 7. Në topa lidhe që është. Aj, me dragana. Ti më di që a me dragana pa dragan. Ja, më shumë belqan, pa lidhe. Kua tjetër belqan me tëmë? Një më fërë ma pa lidhe. Me ti shatë bari të kam. Po, po, fe që di e ku kese, ja. O të gjithë të kjerë, nga të kjerët. Ku me zemër? Diku. Jo, shë të këpa. Qatë më këtë është e marë se. Form up on me. Okej. Qa qa. Mërë me këna hajtë, mirë është, hajtë. Ja, mërë. Mira, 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 s'ko lidhe. Në njënë me pasë. E shkatë ba unë atë përgjët. Me atë ka mërë, këtë bërë mërë, se qaj këmë ba. Butë. Nëse që të shpinë në të. Ua pësha në altë, në altë, në altë, në altë, në altë, në altë, në altë. Enemy! Enemy's ahead, wait! Du pikirë, du pikirë, cilak, në me shku hajde. Hëmkar, hëmkar, hëmkar. Hëmkar të shku në pashtë. Ma shpetet. Bravo. Hëm kërë, hëm kërë, hëm kërë. Mushëm janë në... E poshë, më shpak. O, bënë rëllot. O, që të makë rëllit, bë. Wait. A, që të kërët. Që të kërët. Hët. Shë një anësh. Vez, draj, që shë të kam më shko. E që nëllë ku aja për aja balone. Që që aty ka njerë, zërruje. Gjibë s'ka atë në shta? Që në shërë minja? S'ka. Po vë gjithë qyshë, e qyshë kanë që nëllë pra. Vetë janë ato, i zemër. A, që. Uri sërë për mas tash. Qora s'kam për ardhë? Pret një ndra. Po të zonë, rruj për pola ti, hej, me që pola rruj? A ke hit? Jo. A më fërë të të. Pra vërë. Rruja. Rruru. Ja që të kryt. Dhe kneko. Enemies ahead. Oop, ja qëmë në allën flerë, sej. Aj. Po dilen fort, atina. GG, bravo. Ku jam rë? O, për mas, për mas, për mas, për mas. Kjo ka lifta në të. Bravo. Oh, bravo.
jam të ko kantam. Po po. Kua be? Eqe. Bosh. A të e të e këtu atë është? Vështë shojtë është. Asë në kilo. Hyp të nalt. Mësë gëtë është. Hej, pluma 5-5. A ki më drop? Form up on me. Unë së trevi i drejt. Mirë është. Hyp nalt, së të jetë. Ej, po është da. A, jo mësë këka. Vëllë, më dokë që patë. A ty më balën për spaska. Ua posh njo. Edhe traj kena. Njo e posh posh të kena qëto. Të ka banë që nga hungër mull. Aha. Edhe tjetën e posh. Nga qëto. Enemies ahead. A tjetë e ka shku të poshtë? A një dëvës të dë? Po, lemet të të dë, lemet i bajnë në zetë, mas i tha. Mas i tha da uti. Të ura! Okej. Të të dikona? A më ku sak nuk e di. There can only be one winner. Let's go. Smoke, Ajuit. Enemies ahead. A posh. Enemies ahead. Bravo. Ja finished. A posh jetë po nuk e gjujta. E gure. Po tha, që që tha? Okej. A t'ja vos një bomb. O e sa këshyri. Okej. A pa shkan që atjelë, pëse shonë që s'ka. Për pak se në këmë qitë atje. Më të gjithë pa shkë. E nëve për. E vjem karu jo. O e një kam aloj. Qysh kam rrimër atje. Së di vëlla. Resurja. GG. Vesh për Davutin e konë, ej, vesh për Davutin. Bravo, Davut. GG. Bravo, zemër. A të piki të më, plus 3. Të piki të më? Plus 18. Pasi. Së më ka morë menja që i bumë atje.
Hodot. A pëlqen me anë zamar. Në të hidhën e kush edhe të anole, se jam bjodot. Ok, hajë zamar, tong. E jam pranon Frenzen. O, kuril, që jam e një herë kam e ime të pranon. Që jam e një ratë për të bëj. Bye. Hajë, tong. Pa të për një rumë. Hajë. U kry, heç më sem një, hajt. Hajde djema, hene që tash. Të shkri e dhja, 3, 8, 2, 3, 3, 7, 4, 8. Hene 3 veta së të shpejt, edhe këthena më një herë dhëna.